Po flasim vetëm për shkarkim si nën kryetar komisioni, por me paralajmërimin që mund ta largojnë edhe nga grupi parlamentar. Absolutisht nuk jam dakord. Çfarë do që të ishte në statut, jo që në statut s'ka gjë të parashikuar për një nën kryetar të komisionit parlamentar. Në fakt edhe emërimet kështu janë bërë, absolutisht pa diskutim janë bërë, janë emëruar, si janë emëruar, janë miratuar. Si do të jetë puna, do me thënë një farë diskutimi duhesh në forume me se s'bën. Të paktën një spjegim apo sqarim që duhet të kishin deputetët, apo kryesia e PDSH-s, apo kushdo forum tjetër që ekziston të Partia Demokratike. Pra masat të tilla të menjëhershme për këtë do qofshin, dhe si kur të jenë të drejta, ato nuk kanë impact pozitiv. Dhe si kur të jenë të drejta, të merituara, nuk kanë impact pozitiv. Aq më tepër që flitet për një deklarat të Zotit Noka që konteston një debat që ka bërë me kryetarin e Partisë Demokratike të Shqipërisë në kryesinë e PDSH-s dhe pas saj të merret një mas që nuk e di se çfarë do të qetësonte situatën kjo mas e marrë, apo çfarë zgjidhje do të jepte problemit. Pra në të drejtim mendoj se nuk është as pak normale, aq më tepër në situatat që ne jemi, në një situatë vërtet alarmante do ta quaja, një situatë shumë e brisht, një situatë që nuk dim se si të sillemi me antarët, simpatizantët tanë, nuk dim çfarë shpjegime shtu japim, nuk dim se çfarë të themi, se si do të zhvillojmë opozitën, se ne jemi të zënë duke bërë opozit me veten tonë, me njëri tjetin. Pra, nga ana tjetër, Zoti Basha, pretendon se opozitën ndaj Ramës është duke e bërë dhe opozitën parlamentare është duke e bërë, përmes komisioneve hetimore, deklaratave që janë bërë për çështjen e krizës e të tjera si këto, është e mjaftueshme? Në çfarë niveli e shihni ju? Pikërisht këtë jam duke thënë që niveli i të bërit opozit nuk na ka lënë, nuk jemi aty ku duhet jemi absolutisht, dhe ne pas 25 prillit duhet ishim të gjithë në këmbë për të demaskuar masakrën e 25 prillit, për mos të njohur ato zgjedhje, për mos të njohur atë parlament dhe për të dhënë shpresë qytetarëve që ky mandat i Ramës, një mandat i vjedhur që e pranojmë të gjithë, që është i vjedhur, është i shantazhuar, është një mandat i pamerituar, në fakt me këtë mënyrë që kemi nisur sjellje si opozitar, mendoj se nuk do të shkurtojmë ditët e kësaj qeverie, por thjesht po shkatrojmë veten tonë duke u marrë me problemet tona. Pra, qytetarët duan që këtë mandat të vjedhur të Ramës ta ndërpresin në mes, dhe të ndërpritet në mes ky mandat. Partia Demokratike duhet të jetë e gjitha në këmbë, e gjitha e bashkuar, dhe mos të merremi duke marrë masa për njëri tjetrin. Është shumë e thjeshtë situata për ta kuptuar dhe unë mendoj që duhet me patjetër një qetësim i situatës, duhet me patjetër zgjidhje e problemeve, duhet me patjetër ulje dhe biseda. Demokratët kanë dhënë shpesh herë, kanë dhënë mesazhin që kanë fuqinë dhe kanë argumentin për të zgjidhur problemet e tyre brenda për brenda dhe për të fokusuar tek lufta opozitare.